Mirë pikërisht për mbrëmjen e djeshme, e cila solli një trofe serioz dhe prestigjioz europian në Tiranë, duke u kurzuar Romën si fituese ndaj Fenordit, çka futi vendin ton në arenën ndërkombëtare të futbollit. Do të flasim në një hapësirë të intervistës nëpërmjet Skype-it me Erand Ibrahimi, drejtor i marrëdhënieve institucionale dhe projekteve në Federatën Shqiptare të Futbollit. Zoti Ibrahimi, përshëndetje dhe kënaqësi që u kam në këtë lidhje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Së pari, si e patë ndeshjen e brëmshme? A ishte brenda pritshmërive kjo ndeshje, flasë këtu fillimisht për organizimin e saj, duke pasuar edhe tek organizimin kryeqytet? Mund të them që dje në darkë ne mesnat përmbyllëm një operacion që zgjati rreth një vit në mënyrë intensive, por që u intensifikua shumë muajt, javët dhe këto 72 orët e fundit, po që në fakt rezultoj me shumë sukses dhe brënda gjitha pritshmërive tona. Nërko, ju sigurisht edhe mbani dhe posin në FSHF, keni komunikim me pëthujeset gjithë personalitetet e huaje që ditën e djeshme erdhe në vendin ton. Ibrahimi, cili ishte opinioni tyre nga Tirana dhe organizimin në Air Albania? Mbetën të knaqër? I gjithë stafi i UEFA-s, flasë nga pikpamja e stafit operacional, që merej në detaj dhe në teren me organizimin e ndeshjen. Por, po ashtu edhe gjithë zyrtarët e lartë që patën mundësi t'ja raportonin gjithë impresionin, gjitha përshtypjet presidentit Duka, mund të them që kanë ngelur jo të knaqur, po të befasuar, sepse e para ishte hera e parë që bëj një finale në një vënd si Tirana, ishte hera e parë për një finalit të këti kompeticioni dhe nga gjitha pikpamjet, pikpytet ishin të shumëta, jo vetëm nga ana jonë, po edhe nga ana UEFA-s, dhe mund të them që në qofë se UEFA dhe ne kishim plan A, B, C për të përmbushur çdo lloj pritshmërie apo për të përballur çdo lloj situate, mund të them që ne ndejmë nga fillimi deri në fund vetëm planit A. Çdo gjë shkoi sipas planit dhe feedback-u i tyre ka qenë shumë pozitiv. Pra nuk është se patën ndonjë moment një ide se gjërat nuk po shkonin siç duhet apo siç ishin llogaritur para një finale për masave të tilla, besoj se jo gjithçka shkon në llogaritur me saktësi, por me sa po më thoni ishte gjithçka për sëmbari, Ibrahimi. Çdo gjë. Do të thonë, të paktën nga pikpamja e atyre shtyllave kryesore që ne kishim atë mirakun e natyrshëm që mund të ndikonin në organizimin, siç ishte transporti, siguria, pastaj pjesa e organizimit sportiv në stadium, të treja këto kolona funksionuan në mënyrë shumë në harmoni me gjithë zhvillimin dhe ne nuk patëm probleme me asnjë prej tyre. Trafiku i Tiranës e përballoi me shumë sukses të gjithë fluksin e tifozërive. Siguria, nuk patëm incidente që rëndom janë të pranishme në finalet të tjera, ndërsa nga pikpamja e organizimit sportiv në stadium, mund të them që ishte një perfekcion që mund të ishte fare mire dhe një finale Champions League-s. Ndërkohë tashmë, Ibrahimi, Air Albania do t'i rikthehet ndeshjes më të afërt, e cila mund të jetë në vazhdim, do të riluhen tashmë ndeshjet e ekipeve shqiptare në stadiumin kombëtar? Ne kemi për momentin presim të luajmë në Air Albania ndeshjen me Izraelin. Po. Dhe kam përshtypjen ky stadium bashkë me këto investimet e fundit që solli dhe UEFA për shkak të kërkesave specifike që kërkonte kjo finale, do jetë një stadium edhe më manitës, edhe më i tërheqës për gjithë ata që duan të ndjekin ekipin kombëtar, po edhe klubet, padyshim. Do të pyes pak sa i përket sjelljes së tifozëve një ditë para ndeshjes dhe kundër përgjigje policisë në këndvështrimin tuaj. A ishte në proporcion të drejtë me atë që duhet sjellë një eveniment sportiv, apo janë mirëkuptuesh me tilla skena? Në qoftë se do t'i referohemi kronikave të veçuara të ndara të lajmeve, mund të duket sikur ka pasur incidente, sikur ka pasur... Kjo vjen sepse ne nuk kemi të ambientuar, të mësuar me eventet të tilla. Eventet të tilla, sidomos këtë finale që kulmojnë me gjithë emocionin më të madh që mund të ketë një tifozëri, krijojnë konflikte, krijojnë probleme me, jo vetëm mes tifozërive, po edhe brënda tifozërive. Sepse kemi të bëjmë me natyra pa fund të ndryshme njerëzish, disi edhe në ndikimin e alkoholit, pa dushim,
Unë mendoj që në planin e përgjithshëm, plani i masave që policia ndërmori funksionoi. Pra ne nuk kishim asnjë flamur të kuq gjatë gjithë organizimit të eventit. Ishin incidente shumë të shkëputura që mbase ne na bëjnë përshtypje, por nga pikpamja e organizimit, nga pikpamja e qasjes së forcave të sigurisë me tifozët dhe si thua, ai proporcioni për ta ruajtur sigurinë në raport me atë që policia ndërmer, kam përshtypjen që ka qenë brenda normalitetit. Siç e thash, ne nuk jemi mësuar me evente të tilla dhe mbase na duket pak e egzagjeruar, pak e tepruar, por edhe në vendet të tjera, edhe në bazë do rastisim edhe Europa Ligës pati të njëjtën pak a shumë natyrë incidentesh, po edhe Champions Liga mund të ketë, është e pashmangshme, po edhe policia ka bërë po themi të njëjtën gjë që do të bënin dhe policitë homologe, pra neutralizimin dhe mos zgjerimin e zonës konfliktit. Ndërkohë duke parë ngjarjet që ndodhen një natë më parë në Tiranë, Ibrahimi, a kishit frikë në një moment për incidente edhe gjatë ditës së ndeshjes, qoftë para apo pas përfundimit saj? A ju shqetësuan të tilla pamja? Do më thëmë, meragu jonë me i madhë ishte në basë ndeshjes, sëpse në basë ndeshjes, pa dushim që është një tifozëri që është e shgënyrë, është një tifozëri që mund të mbarti brënda zemrim, pretendime për një lojt pa drejt, apo thjeshtë edhe dëshirë për të konfliktuar me tifozërin kundështare. Fatmirësisht, ne nuk patëm asë një lojt problemit të tilë. Mund të them që problemi më i madh na ndodhi një ditë para ndeshjes, ndërsa dita e ndeshjes ka qenë një ditë shumë e qetë. Ne kemi pasur mundësinë që të lëvizim nëpër qytet dhe Tirana ka qenë shumë e qetë si asnjëherë tjetër. Mbas ndeshjes po ashtu kishim një lloj tensioni nëse shkarkimi i tifozërive do ishte i dur dhe brenda atyre masave të sigurisë dhe faktikisht rezultoi tillë. Të gjitha tifozërit mund ta them që kanë ikur në shtëpitë e tyre në një qetësi, domethënë shëmbullore, fikse sikur ishin të instruktuar dhe të orientuar që të mos bënin asnjë lloj problemi, asnjë lloj incidenti. Kjo ka qenë po ashtu edhe në aeroport. Ndërkohë, Ibrahimi, pati probleme me shitjen e biletave, ka pasur raportime nga mediat, shitja e tyre në Zez, ka pasur precedent të tillë. Apo mjaft vogla? Unë do thoja që në raport me të përgjithshmen janë të papërfillshme, janë sërish, janë incidente që apo tentativa që aplikohen në të gjitha finalet, madje edhe në finale, por edhe në ndeshje normale. Stadiumi ishte i tembushur, ishte i plot. Ne kishim konfirmimin që ishte sold out. Faktikisht në stadium mund vije re që kishte vënde sedilje, stolat pa ulur. Mund këtë qënë që mund mos kenë uthuar dot, kemi pasur shumë tifozë që kanë marrë biletën e ndeshës, por nuk kanë uthuar dot drejt Shqipërisë. Mund këtë edhe rast që biletat mund kënë ngelur në tregun e zi dhe kanë ngelur pa ushitur, mund tjenë gjitha, po prapë, sërish në raport me gjithë gjënë janë të papërfillshme fare, në nivel papërfillshme. Ndërkohë duke parë ndeshjen e brendshme në arenën kombëtare, por edhe pritjen shqiptare, duhet të pyes, a jemi gati për të tilla vende sportive në vijim? Pra, zoti Ibrahimi, a jemi në rrugë të mbarë për të pritur, pse jo, ekipe dhe vende prestigjioze në të ardhmen? Ka planet të tilla? Si që tha dhe presidenti Duka sot në daljen para medias, me këtë finale ne treguam që kemi një kapacitet shumë të mirë organizativ të vetë federatës, kemi një koordinim kur duam, kemi një koordinim shumë të mirë mes gjitha institucioneve shtetërore, kemi një vullnet politik edhe të liderëve tanë shumë qartë të shprehur për të bërë të mundur çdo lloj aktiviteti. Dhe padyshim kemi dhe një nivel shumë më të lartë besimi tani nga UEFA që është organizatori i këtyre aktiviteteve. Në të ardhmen, përveç kapacitetit të tifozërisë të stadiumit që mund na penalizojë nga pikpamja organizative, ne mund të marrim dhe do pretendojmë të marrim edhe turne që janë po aq prestigjioze dhe që janë realisht fusin garë gjitha federatët, siç mund të jetë një kampionat evropian i moshave, U19, U21, do të tentojmë pamarrimisht të marrim, të fitojmë, të sjellim Tiranën sërish një superkupë evropiane dhe kam përshtypjen që jemi në atë rrugën tani që do fillojmë të jemi aktorë dhe pretendues serioz të këtyre eventeve.
Ndërkohë, çfarë përfitime është morë Shqipëria në këmbë vështrimin tuaj pas kësaj ndeshje, duke pasur edhe sytë të gjithë Evropës dhe jo vetëm? Ibrahimi, përveç asaj monetare, arritëm të tregojmë shembullin më të mirë të mikpritjes që sigurisht shqiptarët e kanë traditë? Eventi është, përveç se ka qenë në ekrane i transmetuar në 155 vendet botës, që Tirana ka qenë në 155 vendet botës në njërë simultane me njerë, ka qenë rreth 400 milion numri i shikuesve që e kanë ndjekur këtë si ndeshje, dhe kush e di se sa milion kanë qenë dhe klikimet vetëm për të parë Tirana, ku është, si është, çfarë është. Është domethënë vendi që ka pritur një finale, padyshim që kanë krijuar edhe kureshtjen. Nuk është një qytet që mund ta njohin të gjithë, por kjo finale e ka bërë shumë të dukshme dhe shumë të prekshme nga një masë që në asnjë lloj tjetër eventi do ishte e mundur të bëjë. Nga pikpamja e PR-it që është bërë Tiranës, por Shqipërisë në vetvete, unë them që ka qenë një fushat unike. Kemi nxjerrë të gjitha vlerat tona, nuk kemi pasur asnjë lloj incidenti i cili mund të njolloste ose mund të hidhte ije mbi imazhin që ne duam të japim botës si një vend që e ka mikpritjen, e ka në themelet e saj, nga pikpamja e organizimit, kemi treguar që jemi një vend shumë i zhvilluar nga pikpamja e të gjithë koordinimit që kemi bërë me institucionet, me policinë. Pra unë them që përfitimi për te ati monetar, që në basë do bëhet një analizë në basë më e shtrirë në kohë, nga pikpamja e PR-it që është bërë, them që ka qenë një PR fantastik. Nërkohësi e pritët ju personalisht, por edhe shumë tifozë shqiptarë, mos aktivizimin e shqiptarit të marashkumbulla në këtë ndeshja? Përveç se na erdhi keq që nuk patëm mundësinë ta brojistim, ta shikonim në të 90 minutësh magjik, mendoj që është zgjedhja dhe padyshim është diskrecioni i trajnerit, që për fat mirë tregoj që është një trajner i madh duke fituar këtë finale. Kështu që nga pikpamja teknike ose taktike nuk japim dot koment. Keqardhja është vetëm që Marashi është një mbrojtës i shkëlqyer, një lojtar i shkëlqyer që besoj mund të ishte nga minuta e parë aty dhe do kishte një performancë që nuk do lëvizte fare nga lojtarët e tjerë. Megjithatë, ai është një djalë i ri dhe ai e ka karrierën shumë përpara. Kam përshtypjen që mund të ketë edhe finale të tjera përpara dhe padyshim është edhe nga një lojtar që ne kemi, si thuash, një plus shumë të madh që e kemi në ekipin tonë kombëtar. Ndërkohë që u kujdes edhe të ofronte spektakël me flamurin shqiptar, lojtari i kombëtarës tonë. Zoti Ibrahimi, futbolli duket pasaporta më e mirë e përfaqësimit të Shqipërisë në Europë dhe botë, ndërkohë që ju sërish, nëse më të qojmë kështu, vazhdoni të jeni her pas here në presionin e politikës. Përse? A ndodhë kjo në një vend normal të botës? Apo është ulur i presionin që ishte në zgjedhjet për krijon e FSHF-s? Unë them që ajo situatë... E përmendët në fakt në fjallën tuaj para pak minutash që kur duan, bëhen gjithë bashkë. Pa dyshim, unë mendoj që futbolit, pak të ajo pjesë që ne përfajsojmë, nuk ka pasur asnjëherë një qëllim në vetë vete për të bërë garë me cilën do fushë tjetës. Ne bëjmë garë vetëm me vetën tonë, bëjmë garë që të sjellim shoqërisë sa më shumë përfitime, të ashtrim sportin në të gjitha nivellet, sidomos tek futbolli i bazës, te fëmijët, te të rinjt. Dhe kam përshtypjen që edhe nocioni që politika është në garë, mbase nuk është shumë i sakt, mund të jenë individ që kërkojnë të përfitojnë apo kërkojnë të marrin kredo që mbase futbolli në mënyrë shumë natyrale nuk ju ia jep, por ky event, ky aktivitet e tregoj edhe një herë që gjërat vijnë shumë natyrshëm dhe në mënyrë të pasforcuar të gjitha institucionet vjen një moment që janë të detyruara që të bashkëpunojnë për të nxjerrë një produkt shumë të mirë. Unë them që me sa e kam ndjekur unë nga afër këtë industri, botën e futbollit, është një industri, një botë që vetëm ecën përpara, vetëm xhiron, nuk ka asnjëherë momente pauze apo më keq të kthehet mbrapsht. Kështu që ne do vazhdojmë po me këtë lloj qasje, do vazhdojmë të ecim përpara. Nuk jemi ngarë me askënd, po faktet kanë treguar në fakt që futbolli gjithmonë e ka marrë Shqipërinë si një të tërë dhe e ka çuar shumë lart. Besoj që do vazhdojmë të jemi në këtë frekuencë. Ndërka që edhe një pyetje të fundit, duke ju referuar asaj çfarë tha presidenti Duka pak më parë, a shërbeu ky organizim për sheshimin
e debateve dhe zbudjeve toneve mes FSHF-s dhe qeverisë apo dhe bashkisë? Me bashkin ne, për të pasur një përgjigje shumë konkrete, ne me bashkin kemi bashkëpunuar gjatë kësaj kohe shumë intensivisht. Kemi bërë disa aktivitete bashkërisht, nuk kemi pasur asnjë problem, do të them nga pikpamja e ndonjë ngërçi apo ndonjë pezullimi që mund të vinte edhe mund të cënonte disi organizimin e finales. Pa. Qeveria absolutisht ka pasur një përkushtim, po them edhe personal të kryeministit Rama, deri në detaje shumë të vogla, kështu që padyshim që jemi edhe aty shumë i njohës. Dhe unë them që kjo në basë është një, le të ta quajmë një piknisje për të pasur këtë bashkëpunim, po edhe në fusha tjera, siç mund të jenë investimet e mëdhaja që kërkon të bëj federata në rang të vendit. Zoti Ibrahimi, ju falenderoj shumë për këtë intervistë. Unë ju falenderoj juve dhe ju uroj suksese. Shikues të nderuar, ishim Erand Ibrahimin, drejtori i marrëdhënieve institucionale dhe projekteve në Federatën Shqiptare të Futbollit.